Media Lapsi Pikal ka raportuar se ka pasur mjaft debate në mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste, ku kryeministri Rama i është drejtuar sipas Lapsi Pikal me një ton mjaft të ashpër ndaj deputetëve të kryesisë së Partisë Socialiste, pra të grupit parlamentar Partisë Socialiste dhe madje sipas Lapsit, gjuha e përdorur nga kryeministri Rama nuk ka qenë një gjuhë e një kryeministri apo një kryetari partie. Për të folur mbi çfarë po ndodh realisht brenda Partisë Socialiste, kam të ftuar në një lidhje direkte Gylsen Zhlima, avokat, i cili në fakt në disa intervista me VIP Magazin edhe ka përmendur që së shpejti pritet që të ketë debate mjaft të ashpra brenda Partisë Socialiste. Avokat, falenderoj shumë për intervistën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Avokat, si e patë këtë përplasje sipas Lapsi Pikal që ka ndodhur brenda kryesisë Partisë Socialiste dhe sidomos shpërthimi që ai ka pasur ndaj Elisas Piropalit apo dhe disa të tjerëve aty? Duhet të keni parasysh që zoti Rama është përfaqësues edhe kryetari i Partisë Socialiste, por ju duhet të dini që ai nuk merr vendimarrje në mënyrë kolegjiale, por imponon vendimarrjet e tij ka shih çdo antari Partisë Socialiste dhe funksionarit Partisë Socialiste, sepse pikërisht mënyra se si janë sjellur në ngjarje të ndryshme po mes pakun socialistët dhe funksionarët e saj, nuk kuptohet qartazi që aty nuk ekziston fryma demokratike të një partie e cila nuk kupton strategjinë, por edhe atë që ne themi gjithmonë pjekurinë demokratike. Kemi një parti e cila vendos një individ dhe në fund fare po ai individ kërkon dhe imponon te të tjerët vullosjen e vendimit përfundimtar, që në fund fare në një moment të caktuar të thotë që përgjegjësia nuk ishte e imja si lider, por për shkak se unë pyeta asamblenë e Partisë Socialiste, pyeta kryesinë e Partisë Socialiste, pyeta deputet Partisë Socialiste, këtu edhe zonjën Piropali, zotin Xhafa dhe shumë deputet të tjerë. Kjo është thjesht figurative, është një veprim politik i cili nuk kupton për pjesën e përgjegjësisë, por thjesht konsultimit midis tyre për të arritur tek një vendimarrje finale. Por sekreti kush është? Sekreti është ky. Zoti Rama ka bërë një skem të bukur që të kuptohet që brenda Partisë Socialiste ka dhe individ të cilët nuk bien dakord me vendimarrjet që po Partia Socialiste zoti Rama merr. Kjo është loja e bukur që nuk kupton që tek ndërkombëtar zoti Rama mund të përpiqet dhe të thotë shiko, unë nuk vendosi vetëm në atë parti. Pra gabimi që bën Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë, që çdo gjë që bëhet është thjesht taksative dhe merret në mëlqenie të menjëhershme sepse tha kryetari i saj, në Partinë Socialiste është diçka e kundërta, kundërkohë e dim shumë mirë se çdo vendimarrje merret nga kryetari i partisë, por ai don të bëjë një lojë të jashtme që nuk kupton që brenda Partisë Socialiste ndodh një konflikt. Ky konflikt është një konflikt i stisur, i menduar mirë, e dihet rezultati është që persona të pakënaqur ndaj zotit Rama do të shkojnë ose te zoti Xhafaj ose te zonja Piropali. Pra në këtë moment kemi dy grupe të cilat tani e tutje u shfaqen publikisht, por tani ajo që ne duhet të shikojmë gradualisht është këto dy grupe do qëndrojnë të ndara me njëra tjetrën dhe zoti Rama do të jetë një grup tjetër, pra do të kemi treshën e famshme në Partinë Socialiste, ose do të kemi një bashkim forcas midis një grupi që nuk kupton zotin Xhafaj dhe zonjën Piropali në një grup, zotin Rama dhe zonjën Balluku në një grup tjetër, sepse në rast se spaku vazhdon po me drejtsinë e Partisë Socialiste të ahmerret në një formë ndaj zonjës Balluku, sigurisht që do të merret me grupin që zonja Balluku ka në drejtimin e saj për sa i përket pjesës së grupit parlamentar. Prandaj spaku tani e tutje do përdoret në mënyrë politike edhe nga zoti Rama, sepse pikërisht duhet goditen persona të cilët janë te grupe të tjera, jo te grupi Rama. Pra, këtu në këto momente po shikojmë qartazi që kemi të bëjmë me grupe të ndryshme brenda Partisë Socialiste. Çfarë do të thotë grupe të ndryshme brenda Partisë Socialiste?
për shkak të pushtetit të 100% të zotit Rama, si tek Partia Socialiste, ashtu edhe tek pushteti ekzekutiv, zoti Rama tani po përdor një artific shumë të bukur, mirë menduar, me aq sa unë kuptoj, që ai do të marrë totalisht Partinë Socialiste. Pra, rasti Balluku është një rast procedurial gjyqësor, që i thamë avokatët e tu, në fund fare shko zgjidhe vetë se unë nuk do vit e ty deri në fund. Por, për shkak të kësaj krize, tani do përfshihet një luftë e ftohtë e brendshme në Partinë Socialiste. Sepse zgjedhjet e 2027-s dhe në çdo rast zgjedhje parakohshme në çdo moment, zoti Rama e bën në aspektin politik më vulnerabël, sepse grupet brenda Partisë Socialiste mund të tentojnë të prishin balancet midis grupit parlamentar. Pra, janë 83 mandate? Po, sikur të hiqet zotit Rama nga grupi socialist 20 mandate, sigurisht që Partia Socialiste ka një përçarje nga vetja e vet. Pra do të thotë Partia Socialiste është në një situatë ku në çdo moment mund të shikojmë një parti e cila në momentin e caktuar, për shkak të heqjes nga zoti Rama të pushtetit të këtyre grupeve, sigurisht ata duhet të marrën ndaj çdo vendimari të zotit Rama. Avokat, po këtë përplasje me Elisa Spiropalin, si e keni parë dhe gjuha që ka përdorur zoti Rama duke i thënë që unë kam vënë aty, unë të heq. Sigurisht që zoti Rama e thot tek zonja Spiropali për shkak se ai mendon se Partia Socialiste është prona e tij. Një gjë, qytetarët shqiptar, po antarët e Partisë Socialiste dhe funksionarët socialistë ja kanë dhënë të kuptohet, por edhe ja kanë dhënë, pra ja kanë autorizuar që Partia Socialiste aktualisht është prona jote, por zoti Rama do këtë pronë ta marrë edhe me patentë dhe ta marrë me certifikat. Për zonjën Spiropali, në rast se ajo vazhdon betejën dhe bën lojën e zotit Rama, se ajo sigurisht bën lojën e zotit Rama dhe mos mendoni se bën lojën e pavarur pa anshme, sigurisht që duhet zoti Rama të ketë një përplasje të brendshme të fortë, sepse me zonjën Spiropali gjithmonë kanë pasur përplasje dhe gjithmonë zoti Rama në momente të vështira e ka vendosur atë në poste të jashtëzakonshme dhe ajo ja ka dalë mbar, ka arritur atë çfarë zoti Rama ka dashur. Por loja është kështu. Zonja Spiropali përpiqet të bëjë një konflikt me zotin Rama, që të marrin mbështetjen e grupeve të tjera, pra të jetë ura e komunikimit me të zhgënjur të tjerë, që ajo mund të pretendojë të shkojë të marrë Bashkinë e Tiranës. Ky skenar është shumë i bukur në rast se zonja Spiropali don të marrë Partinë Socialiste pas shumë vitesh. Në rast se zonja Spiropali nuk ka mundësinë të marrë Partinë Socialiste, sepse nuk ka një mbështetje edhe nga grupet të tjera, prandaj është ky konflikti, ky quhet konflikt skanim, që do thotë në të njëjtën kohë kam konflikt me të madhin, në ana tjetër skanoj kush grupe janë ato të cilët nuk duan të madhin, po më duan mua sepse duan në një farë mënyrë të unë të bëj urën e komunikimit me të madhin që është Rama sipas atyre, pra shefin e tyre. Në këtë aspekt, zonja Spiropali në rast se është e zgjuar politikisht dhe në aspektin njerëzor, do të thotë që ajo duhet patjetër të bëjë këtë skenim, ta vazhdojë deri në fund dhe në fund fare ajo të thotë zotit Rama, të tulet aty dhe të thotë shiko, unë kam qenë po besnike jote, kemi pasur konflikte, po është momenti që unë të kandidoj për Bashkinë e Tiranës dhe jo Ogerta Manastirliu. Dhe mendoj se zoti Rama në një moment të caktuar mund të caktojë zonjën Spiropali kandidate për zgjedhjet e 2027-s për Bashkinë e Tiranës. Po ashtu mos harroni faktin që në rast se zoti Rama nuk ka një konsiderat, po për shkak të një peshe që ka brenda Partisë Socialiste dhe ndikim zonja Spiropali, që ta heqë në mënyrë ashtu siç duhet nga politika, mund ta çojë drejt presidencës. Dhe në fund fare, në rast se drejtësia funksionon akoma ashtu siç zoti Rama thotë dhe vendos për veten e tij, sigurisht që mund ta marrë spaku për hetime atë dhe familjen e saj, duke e haltuar për gjendje financiare dhe shumë gjëra të tjera, sepse në fund fare zoti Rama
përderisa është në pushtet, di se si të përdorë drejtësinë e tij kundrejt atyre që thotë që hajnë dardha pas shpinës së tij.